Kalojmë të informacionet nga rajoni. Presidenti Serb Aleksandar Vučić ka deklaruar se qëllimi i tij kryesor me dialogu me Prishtinën janë për të ruajtur paqen dhe stabilitetin me Kosovën, të mbrojë interesat shtetërore dhe të sigurojë të drejta pronësore të popullit serb. Në një intervist, presidenti Serb Aleksandar Vučić u shprese ata të cilët flasin për konfliktin e ngrirë nuk e kuptojnë se ky është i paqëndrueshëm dhe që për çdo ditë do të shqetësohemi nëse do të na sulmonin në veri, pastaj të qahemi për të vrarët dhe për të zhvendosurit. Motei Vučić shtoi se synimi ynë parësor është paqja e stabiliteti, sepse më mirë të ruajmë paqen qoftë edhe me çdo çmim, sesa të bëjmë gabime dhe të futemi në konflikte të ashpra dhe të dalim pastaj humbës. Nëse do të këtë marrëveshje do të kemi më shumë se kemi tani, premtoi Vučić. Ndërsa Serbia ka pak mbështetës ndërkombëtar dhe kancelaren Merkel nuk e konsideroi kundërshtare. Vučić konstatoi se Serbia nuk komenton qëndrimin e Gjermanisë, por edhe të shteteve të tjera, superfuqive botërore të cilat kanë mbështetur dhe mbështesin Kosovën, që sipas tyre njëja e Kosovës është çështje e kryer. Ndërkaq lidhur me demarkacionin, Vučić deklaroi se SBA dhe Gjermania prej kohësh e kanë demarkuar kufirin ton, por megjithatë Serbia ka arritur ta ndryshojë pozicionin e saj ndërkombëtar. Kreu i shtetit serb komentoi sulmet e kundërshtarëve politik, sepse nuk e njohin gjendjen faktike në terren dhe pse kërkoi ende diçka për Serbinë, ku theksoi se për Serbinë më e rëndësishme është jeta e njerëzve atje dhe në kuptimin territorial veriu i Kosovës është tejet i rëndësishëm. Fjala është për 1000 kilometra katror që është çështje tejet strategjike, ku jetojnë 43.000 qytetarë e që bëhet fjalë për Koapanikun dhe Gazivodën, theksoi Vučić. Ndër të tjera, Vučić përmendi dhe Trepçën si një pozitë me rëndësi geostrategjike, duke shtuar se kjo megjithatë nuk do të thotë se Veriu është më i rëndësishëm se rrafshi i Kosovës. Në fund, Vučić vlerësoi se për fat shqiptarët ishin të padurueshëm, sepse po të kishin pritur edhe 15 vjet do të kishin një president dhe një kryeministër nga radhët e tyre.